kam me Enilda Miftarin në këtë lidhje të drejtpërdrejtë për të sjellë më shumë detaje rreth homazheve apo mesazheve që janë përcjell në këtë ditë të sotme. Enilda, përshëndetje. Të përshëndesë, Esmeralda. Atë si kanë vijuar homazhet sot? Esmeralda, 5 vite, thuajse. Po. Thuajse 5 vite e luftë me një sëmundje shumë të rëndë, Mirush Kabashi dje mbylli syt për herë të fundit dhe sot po mbahen në Muzeun Historik Kombëtar homazhet në nder të tij. Homazhet kanë nisur në orën 10 të mëngjesit, njerëz artdashës, njerëz qytetar të thjeshtë që e donin artin e tij, koleg, familjar, kanë ardhur për të nderuar figurën e Mirush Kabashit, por gjithashtu nuk kanë munguar as politikanët në këtë ditë. Mendimin operatorit do të mund t'ju tregoj disa nga pamjet në pjesën e hyrjes së muzeut kombëtar. Pak momente më parë, edhe trupa e teatrit të Durrësit, Aleksandër Mojsiu, erdhi për të bërë nderimet për Mirush Kabashin, dihet që ai ka qenë një kontribues në atë teatr, kështu që ata ishin të gjithë së bashku. Mund të na thuash ka pasur personalitete apo artist, kush disa emra, kush ka qenë sot për të bërë homazhe, mesazhet që kanë përcjell nëse ka pasur gjatë ditës së sotme? Disa prej, po, deri më tani disa nga artistët të cilët kanë ardhur të bëjnë nderimet e tyre, kanë qenë Luftar Paja, Zamira Kita, Kastrio Çaushi, Zhani Ciko, Aishe Stari, e shumë të tjerë, ndërsa nga figurat e politikës kam arritur të shikoj vetëm kryetarin e kuvendit, zonjën Lindita Nikola, dhe kryetarin e bashkisë të Tiranës, zotin Erion Veliaj. Mire, Nilda, të falenderoj atëherë për këto informacione që përcollen në studio nga këto homazhe në nderim të Mirush Kabashit.